Quna goca qa bot s'ka luto zemra, kjo është video më fushishme o zemra që kom bona her një teme më rap shpje nuk e di pse. Do thoni ju pse, se pse o zemra. Do fute me kjo akaunti, nuk është akaunti ime, është një akaunti Flori, se bë Flori, besoj se njifti, edhe po se njifti s'ka gjo një fun për ju. Jako kire zemra akaunti më rap shpje, përmenimin tem nuk e di për juve, po fal për veten teme, kjo është akaunti më i mirë e më i fushishme. Moj fushishëm në Europë, zemra, moj mirë, akaunti moj mirë europian, kështu për ne e kam vënë emrin e videos, akaunti moj mirë në Europë. A dhe zemra, sonte do i tërgojmë krejt valutat, krejt karakteret, krejt weapons, krejt collection, krejt atë mirë, da kupto. Kjo është ma e mira. Ta shte zemra, le të fillojmë me videon, do i shpikojmë, gjithi shofim krejt avash avash, një për një, dy hymë, me themel, e ke brasysh. Ta shte zemra, kjo është së bë Flori, o zemra, kjo është akaunti së bë Flori. Maj madhi më vend. Shive, omigo, shive tja shafi të hapë mje profilin, që profili ka. Me grada me yj, omigo, me rëp shki akant. Spektakulara bur për sotet. Shive, kabi. Për tjera sa kila ka. 14.000 kila, shkër kila sërgjas, nuk i shef kila të kjo omigo, i shef vet shifra. Pëku ildin. O, paska, o zemra, t'ja fshtja kanë, se vështja kanë bo, paska në guilë në omigo, t'ja qisë qunat nga guilë i të temë, ha, më zemra, që botë, e paska fullo shumë, me rëpë shpite për zodë. Super account, o zemra, t'a që du t'me marro punë, shpite shpite, mi tërgu valuta që ka kreta, mi tërgu shpite shpite që do thonë ju, se më ka tha Flori, marro punë, o zemra, shpite shpite, se më duhet me... Me fut në lojë, omigo, pa nej. Pasa këtë kobrën, këtë që ka gjë. Këtë njëse kjo është veshje vajldesh. Ka këtë barbonit. Di kalujem pak shu shpeta zama. Ti kalujem që ti shofim këta në gjona këshu vajldesh. Të hymë fell e fell. Dë hymë deri në detaj, deri në damar. Ka këtë. Në është ta da e përshpetoj qik si video. Shive, omigo, që është kjo? Këtë se kom bana herë me rap shpije herë e par. Kjo është elite pas leje këtë vajlesht. Kjo që është kjo Prince Omigo, shive. Tullac, eja Johnny Sins Omigo. Po këtë ka ka marrë mërë bute. Ta falë zodi ta marrë. Ta marrë drejshit tullën ta dhe. Po këto që janë të. Këto i kina pak shumë. Flogu, shloj flogu shumë omigo. Flog barda, flog zeza, flog. E, mirë. Po kjo që është kjo. Ja. Po kjo fismilja që është? A, kjo është vajlesht. A, dhe këshu gjënat mira, gjënat bugra. Jam të i tregu këshu shpita dhe ma shifin një vetë ju ma. A, dhe thoni basa nej. Thoni pak që sështë aga ndi me mjë, thoni. O, migo, mirë. Shive. Dhe këta këtë janë kotë. Po, pritë se si këna hyë akoma, me hyë në detaje. Që është kjo më zemra? Këtë vishë që se kom pa na herë një teme. Hera parë për zodin. Po kjo që është kjo? Dje kjo kot. Jene kjo kot. Shive flok blu. Qa flok është. Qa vesh jo bodo. Me rëp shpije. Po kjo që është kjo? A, mirë. Po kjo që është kjo? Këtë se dje. Sera par që i shofë me rëp shpije. Në qatë bëjë në shkredi në mësume të rangallin tem. Që plakë me. Po kjo që është kjo. Shifë më rëpshmi, që qa prerje, qa përhili. Kjo është kotë, kjo është... Libro, omigo. Kjo është kotë, po ku janë gjonat e mirë, abor? Dëhima vash, të janë kotë. Të flohu, që më do? Sa fiksim, omigo, shivi. Eta, jem t'ga lu ca gjonat, kështë, ca gjonat... I paska me njërë. Njërë të kushë, njërë të blu. Pirat. Pira tjetëri omigo. Po kjo. Sa fiksim kjo shok. Aha, thoni qik se zbogja gandë. Tregoni qik. 10.000 euro akant omigo, mas me thonë ma shumë. Shive. Omigo. Galem sa gjona pak shkide shpese. Me nitë këtu gjithë ditën. Floke, qëmë të tjetë. Këtë janë. Këtë alma i gjënë bedarina. Bedarina, po kjo. Kjo këtu. Po kjo këtu që është kjo? O, migo! Paska me njyra, një këshu, një lela, një. Po kjo më? O, migo, hajde, prince me brina. Po kjo më?
O shoku. A, kët, e pas ka marrë këtë veshin bodin. E mërë flërë, mërë flërë. Kelon lesh këtë ka unë dhe di, në kom parasysh. Kelon kartën tonë, jo kartën plakut. Mënë se unë lej kartën plakut, ba. Ti e gjenë të rëzi, je kartën tonë, amigo. Po kjo, që është kjo? Po kjo bëllë ligu. Po kjo ti, qa flogu, sh hajde, ka qërrejla, hajde. Kjo është ingu badar, amigo. Po kjo. Po kjo që është? Qa së përna shofin së ty të shogu. Po kjo. Qa është këtë tjetër? Inkubator prap. Po kjo. Sa fiksim rap. Po kjo. Kjo është kot. Anë kjo kot. Kjo kot. I kjo po kjo. Amigo. Ha. Fali qik fal. Po kjo. Kjo kot. Po kjo. O shugu. Po kjo tjetër më shumë. Po kjo më ku ka dal kjo, ku jon, a kam lutë unë, a s'kam lutë burr, unë hera parë që i shoh. Kjo po, kjo është fiksim. Kjo po lësh. Sa flokë, flokë jeshil si bar. Me rrëp shpije, po kjo tjetra me kapele. Hajde, hajde, detektiv. Kjo tjetra këtu. Kjo këtu. Po kjo këtu. Hajde, hajde, kjo këtu. Pas ka marrë dy co, po zama, e mërë flërë. Këta i thonë 5.000 lekë se cila. 50 tërë njona, 50 tërë tjetra. Po kjo më, fiksin fare, a? Këta tjerët janë këshu në beturin, po kjo. Prap, këshu me kurora, e pa njëherë me kurora, më pëse në doli për dyrë. Këta këshu janë këshu budalishe, po i kaloj këshu shpet e shpet që është. Rigi. Kjo këshu në beturin, këta në beturina. Përja se, aha, kjo në beturin, prap. Beturin, beturin. Këta në këshu gjona varjle, është i dhe këtë tjetër, me salqiqen, kogë, amigo. Ta, këta në beshi këshu masaj. Këta jam t'i kalu këshu shpët e shpët, së më pëlqenë më këta zama, ja, varjle, kash. Ta shi këtu, këto, shi dhe si, amigo. Po kjo, ma. A, këta bu me një. Së është ta da, po. Që është kjo? Me rëp, shpije kjo shika. Jeta funi, do shugu. Po kjo. A, këtë dëmë me e, po kjo. A, kjo fiksim. Fiksim, fiksim, fiksim. Po kjo këtu, që ishtë kjo. Këtë dëmë me e, t'i kalë e kështu ta shpi dhe shpi. Pa, pa, kjo. 7 plus 3 është kjo mi, për sotë. Po kjo. Këtë i vunë më duke, dhe? Pa, këtë i vunë më të duke. Po kjo tjetër. Ka sap hane. Në këtë tjetër në vunë, pas ta janë të gjonë atyra, pas ta kemi, po kjo. Hajde, hajde, qas po nga shofim veshë, do amigo. Kjo tjetëra ka qenë. Kjo është që gjogër vajlesh, pas ta marrë këtë ngubatorin, e kartonit. Po kjo, kjo shika në kjo shika. Hajde, pa, kështu. Cop, cop. Hej, pas ka me njyra krejt, njyra lela, njyra, protokollin njyra. La casa de papel, që nuk... Pse nuk vishka veshje këti? Pse së dele kretë? Tigro shoku! Ua, si shika këtë tigri! Ke parë si që shpenë, ti shike tigre fara me zama! Po kjo tjera. Këtë e veshje. Shife, shife! Në qëto inkubatori ka kref tjetëri. O zama, kjo një ndër akantet matë mirë në robë, mërë për shpje për solin. Këtu e në veshkën me shqit praps... Nuk... Nuk është, nuk është dhe vëndë sotë. Këtë taj vëndë të në këshu blavishe, më thëmë në në këshu se në. Shive, shive. A, më zama. Ku ke pa në he këshu dhe? Amigo. Artisti, shive, shive që këtë. Këtë e për tërgumë, po këtë tjetë në këj. I pas ka marë, i do me preferenca tjetër, të marë një njërë të kuqe, një njërë lela. E, mirë, mirë. Këtë e vëndë. Joker i kuqe, amigo. 7 plus 3, 7 plus 3. E ta falëzoti. Me lonë lësht. Përderë, ta shofë bala, jena të bo s'kri në kordë, mos në ikën s'kri në kordë për lësht. Oke, jena të bo s'kri në kordë, ta shi ta shofë. Shive prap inkubatorë, ta inkubatorë, s'pas ke lonë, gjë pa maro jetë. Oke, inkubatorë. Prap inkubatorë, pas të një stojto, a, që janë gjyra ndryshme, zama me, me preferenca. Me preferenca. Ua, shive, shive, prap, në gjyrë tjetër, në gjyrë të kuqe, në gjyrë blu.
Me preferenca o migo, qa dushti jo, qa dushti. Do, Joker na, do, djallin na. Qa dushti, qa dushti. Mërë, pshkri, e ka bëqikët, sa fisim kjo më shumë. A se herë se vesh e ma aty kotë në koleksion. Maska, shiru, shiru, sa dushti. Kjo, ku ka pasi marrë, se ma në. Këta në këshu, masë në e këta. Këta në këshu, gjona ka të syze, bro, ishe. Wow. Po këtu pala sa do kjetë. Nese që ka mirë të dëshin. Shkën këtu, ka këto, këtë. Mostej që ho shoku, kaj ka mërë këta. Këta s'ka shumë më zemër, këta s'ka shumë që i kanë zirë loja. Masë në këto të rikët që jam të ishje. Po këto më, pëse sa, pëse si vesha do të këmë. Këto veshjet, shi po këtë më, ka doli kjo. Këta të jetë janë këshu më sa, pa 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 pa. Pa, ta gjona ti pam duhet, këta pam? Jo, këtë se pam më shumë. Kë e pam këtë? Këta vesh ti pam, zemra tutat, tutat, tutat. Një të zemra, këtë që tu dëshim. Ja. Nese zemra, ke pkucët, ta pkucët, një të pkucët, ta shi të shkëm ke kostumet. Tu të shofim i qik qa bëndë. La Casa de Papel. Kemi këtë tjetëri, tu, buf, tu, kemi këtë. Uj, me bisht, hajde, hajde. Si patok. Po kjo më, me kjo me bisht o migo, qa bisht i paska. Po kjo më, ajde, i paska marrë një, dy, tre, janë të ndërç, tre copë, ajde, tre inkubatora, po kjo më, që është kjo, sa ka të shumë, këta këshu, kemi këtë këtu, këtë këtu, këtë fismidin këtu, këtë këtu, këtë këtu, një, kajshë, kaq për këtë pjesë. Paska të cako tija këtu s'po ja lujmë këtë tija të lojt. Paska në këtu e paska marrë s'ka që do. Një të këtu. O shoku! Tre këshu, katër këshu, dy këshu. O migo, po këto më. I kanë të pru. Oho, shive shive pak o zarmra, shive që këtu. Nën kuba. I malë është me rëpë shpje për. I mje 5 këshu, një 5 5 që ndë tjere të shumë të mblalishet. Qas po na shofin veshit o migo, tash ti do kalojm pak tek prit e bur pse lash me kët veshje vajlesh prit të nishëm ti veshin kët botin do për pap tash ti shkojm tek collection o migo shive paska wa kape pak o shu account i florit pra time to slice and dice pap tu bëm chick box paska në kët tjetrën time to slice and dice Paska, a ne këtë tjetërën, shive. A kama. Ja, s'kama. Përdej, tash, të shkojmë këtë collection e modave, ka këtë. Për të bisha i minutët. Ka këtë zemër, ka këtë. Ti kalim pak shpitë shpitë, shishim. Ka këtë këshu, hua, ka këtë një, ka këtë që u dhek, që thot të mysë mlek o miko, s'ka lafë këtu. Ka këtë takë, do liqet, lek këtu. Ullet karike, këtë me lek. Këtë këtu. Këtë që gjungusht këtë futbolisti prap këtë kobrën, këtë me motor këtë që këtë se këshu, këtë blalikun këta janë bedrojnë në masane këta si kom shif mona dhe me këta janë këshu ti galoj këshu sa mi prek, e këpto pa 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 s'pas kam fund në burë, ha, zama sa mona dhe shma, tak, du, du A, ka që pasë, ta tjera të skeqin do më rëpëshqim, mirë ka bojë që si ka marrë. Uuu, o motora me ditë të shokë për shive, këtë e për dërtonën, këtë martë, këtë në kurë, këtë shtunë, këtë ditë. Po të honën, pëse ka shumë, honën, martë, në kurë, e inte, prejnë, dërshë në ditë. A, në pasë më thonë nga bimë. A, në mjetë, të mjetë atrona, mjetë të rëzikshme. Qënë të tjera të këtë në karosat dylit, kjo, motorit titit. Të tjerat këshu masa ne i vajler gjonat përdiqme qantat këshu me shumis o shugu me shumis me bot dasëm ta janë këshu shumë gjona dhe shumë shive flatra këtu në qëllore pap këtu qanta këtu t'i galim pak këshu sa t'i prejim pak pap pra këshu këtu pa kalim pak këshu Uo, migo, a kanë fundorë se më lodhë gjishtire, për zobën.
Po miko më lodh gjithë, a shyshyr për zonë, loot box, to t'i kalem, t'i kalem këshu o zamra, si sem t'i, sem t'i prekreta. Që është kjo? Po kjo? Shu sa ka, shu sa ka, shu ka, ka për gjithë ju. Surf box, që në double ishi? Po këto më? A t'ja i që hajde gjitha funin t'yne. Po në këtu pasër, parashutat. Parashutat, hajde ma që do parashutat, për të shumë sa ka. Ka këtu, sa dush pasër, s'ka shumë parashutat, s'ke që do par, avatare. Ajde, ajde, album ka bo tjetër, album. Po këtë tu? Në këtë album. Album, u shuru, album. Ja, këtu. U, që më ndodh dora. Duhet me bo një 5 minuta për shimre. U lova për sot. Ashtë të shi. Qa lan me gjotë tjetër, prapë më bërë. Lam këtë. Oke, oke, pasën në këtë. Qa me bo tjetër, më? Të shi, të shi, qa me bo. Weapons, o zemra, weapons. Ta shi këto i ka të gjithë, u pasën në shotgunin re, pasën e vetë rëse. S'pas ka rgju lektu, s'pas ka rgju kartën e vetë. To t'jirë di ka mëngë, se zemra vesh për ti shotgunit. E fashu një që ka që mëngoj gjëngë të përjtë jetë fut në jeke, ke koleksion i armëve. Me kadrë një isha kë... Me kadrë një isha përjtë jetë ka... U, sa shumë... U, sa shumë, u, shumë, u, sa ka... A kë, 14 copërë! Pas ka në këtë, këtë ka shenë, kjo ka shenë nona në kone vete, në kone në verit, po të shenë, ka rasit, të lke abduja të fikë mes. Qa ka tjetër këtu, pa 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 pa. Ka shenë, 14 sobra, këta tjetë s'ke që do skarë, 8 skara. Këtë, kjo ka shenë, inkubator, këtë, kjo ka shenë, këshu më gotie, ka shenë nona në kone vete, ka pas bo. Sa ta shifshin njerë qunat me këtë skarën, thosh nikse, pas ka skarë me zemra na fiku. Pastaj se këse dy cop të tjertë s'ki që do fa mamas se vede dhe vede që është këtë tjetra dëzë me tete fa mamas nese dëzë me teta ka një dhjet uhu shife shife ngjyrë të kuqe ngjyrë portokalli ngjyrë jeshile kaq pas ka marrë inkubatorin pas ka spastru me 6 vjeta këtyne këta armët këta janë kot të duhet mi hiq loja ose dipsi ma kot a uga që do këto më shumë nese vazhdojmë kja se me gëjti Për 90. Që shkut kjo mërë, u me për që për 90 se nga trollëm, kërkën djese. Me për 5, këtë u gjonat kjo nësa të ushve, se kështë blo ishe. Me për 20. Oho! O zemra, kabe kabe qi. Këtë, 1. Inkubator 2. Jo, kjo është 1. Kjo është tjetër. 1. 2. 3. Kama, s'kama. Dhe më thonë, gjyri jesh ille, verët, blo, i ka marrë të treja, ti kjetë, kotë, kotë, për numër, sa për numër, sa për numër, dhe që është tjetër, për 90, shive, shive pak, 1, ka e pak, 1, 2, 3, jenë inkubadora, 4, kotë një pas, ha, një pas o zemra, Thompsonga, Shotguna, 1, 2, 3, Shive shive që këta janë inkubatora këtë dy. Se pas ka marrë këtë këtë se dipë se s'ka pas... S'ka pas mundësi me kartën e... Me kartën e bankës o jeta. Këta... Spasat s'ke që da. Spasat se vërdo kush. Shotgun. Ka këtë. Ka këtë. Ka këtë. U, kjo fiksim o jeta. Kjo ta këna ishë shpirën. Ka këtë. Ka këtë. Do më thonë me pak fjallë këtë shotgun da lojë. Se ka shotgun e ka ndalë në Europian. Për Maga bërë, qa ugo, kishu atë magë, thëmë, nga të rova bërë në lërmë për shtje bërë, a ke pra syshë. Ty maga, këta maga të vajlë lërështë bërë, që këta s'kanë shumë që ka dalë si armë. AVM, 5 sop, 1, 2, 3, 4, 5. Karabinjer, ose shkurt kard, 98 kë. Ke pra syshë atë shpejen, kom vra me kard 98, o... Keni pra syshë vjetë, nësëmë. Kena këtu me shumit, sa dush, plot. Pastaj, që është kjo është sniper tjetër, një të sopë, se s'ka qitë shumë loja, si këto marrë për shkje për sopë. Pastaj, to pistoletat i majmë kështu sa për numër, t'fika, t'i gënë, një më djetë sopë. Pastaj, që më t'i hi... Po kjo? Si shiga, u shrugu. Nese, një më dhe t'i gëna, shu shkopi. Hajde, hajde. E si ka lova, shpeta. Hajde, kështu ka ca sopë, kjo është fiksin fare. But. Gitarë, që asë përna në gjënë sy do shokë. Katana gjartë sopë. Kat. Nuk me e shumë flore me katana me gjona dhe ma vesh me armë me të bërë aty lillë është. Grusht, katër sopë. Të kush, si do ditë, blu, të kush, portokalli,
Portokalli prap. Këtë gushtat e lojës që kanë dalë djetë është tjepë. Granata. 30 copë. Wow. Ha? 30 copë po shumë. Ti ka lojë këshu shpete shpete. Po kom ko mom. 30 copë po shumë. Kajsh, marom. Glale! 22. 22 glale me ulam ta. Këtë kallet të lojës ma shqipër, glalë i zi. Shqy që glalë, glalë i gjanë, glalë mikroskopik. E kam në një këshu, pëse kam kajtë vogër, e ka matë vogër flore. Unë e ka matë malë se flore. Glalën e kam në afet, mështë e gishke pëtoni i dhe në gjë. Më 7-9, ta s'ke që dosë si vërdër kushta i ka qitë loja jashtë funksionit. Ta tjerët janë këshu më bëdërina, këtë. Kjo... Qa do me thonje ka i kjo armozën e marrë, hishër ka loja se se përndër kush nuk as... Kjo se egzisto fare. Rëb du loda, me rëb shpije, qa kjena harru pa... Pa të rëgu më plak. Quna me rëb shpije, përmenimin tem, kjo është akaundi maj mirë në Europë, një ndër, akaundi bat mirë në Europë, se ka dhe tjerë, po, po kjo është zakonisht kalon... Florida më thonë kalon lekt fyshishm do, ka depozituaj shumë sa që... se ke i din. A dhe kësho zemra më rap shpije, për zotin, unë kash muna me u të rëgu ma shumë për këtë akaunt, për Florin, falenderoj Florin në rrëtë parë që më dha akauntin me i bo video zemra njëdhje me YouTube-in, dhe më thonë që ta hoqa një YouTube, falenderoj shumë Florin në rrëtë parë si që po afem, dhe ta shi doja fshim akauntin Florit, në sy gjithë dhe këtu, se bësha kata, ta thot jo. A na to të bënë, na vje Flori këtu, na bip, shteti, na kupto, na fut në burg, për qa, për fshirë e akauntit, se bësha kata në zemë, adhe i kësho, shift në video tjere, mas taroni like, subscribe shumë e të bëdolli që ju du shumë mërë për shpje, shive këtu kërli bëm, të ashtu dhe gata akauntit Flori, kash, kash deshë më, për deshë më gjatë tjetër. Mirë pashëm, që në e galë për shibukur.